Jemi kthyer sërish live. Tani kam të ftuar kryetarin e Bashkisë së Tiranës, ato që në një farë forme ka drejtuar fushatën e Partisë Socialiste në Tiranë, por ka qenë imazh i Edi Ramës në këtë fushatë. Zotin Veliaj, falenderoj që gjetë kohën për të ardhur. Shumë falenderoj juve. Duke qenë se është edhe dalja e parë me njëherë pas zgjedhjeve, kam dhe kolegët që po e vazhdojmë bisedën. Në Tiranë kanë votuar rreth 300.000 njerëz. Kjo shifër si është krahasuar me zgjedhjet paraardhëse? Besoj që kemi një shifër më të vogël, do duhet që të presim numërimin për të kuptuar se nga vjen kjo ulje. Dyshoj që një nga partitë e mëdha kanë nënperformuar, duke gjykuar exit pollet apo sondazhet që janë bërë edhe përpara këtyre zgjedhjeve, më rezulton që është Partia Demokratike që nuk ka arritur të maksimizojë daljen e mbështetësve të vet. Fakti që nga sondazhi i parë deri ke sondazhi i fundit vjen në ulje, do thotë që shumë njerëz ose nuk kanë kuptuar që ka një garë reale dhe futja ndoshta në qeverinë teknike ka bërë një amortizim, ose e kanë menduar që kjo është një betejë e mbyllur dhe nuk e kanë marrë. Në bazë të shifrave të pjesëmarrjes kemi diku ke 3% më pak. Pjesëmarrje. Këtë po them, po duhet të analizojmë cilës parti kanë qëndruar mbështetësit në shtëpi. Në bazë të sondazheve të cilave ti po ju referoni, rreth 56% e shqiptarëve duan të ikin, apo rreth 36% e shqiptarëve nuk do të votojnë, gjë që nuk është për t'i marrë seriozisht. Çështja kjo, sondazhet e Gallupit për le të themi atmosferën sociale në Shqipëri janë komplet tjetër gjë nga sondazhet elektorale, të cilat kampionohen për të kuptuar qëndrimet e njerëzve në lidhje me partinë politike. Kështu që 300.000 njerëz kanë votuar në Tiranë. Në ndërhyrje pak më parë në këtë studio, presidenti zgjedhur nga Lesha garantoi se LSI ka së paku, sipas komisionerëve të saj, ka së paku 100.000 vota në qarkun e Tiranës. Nëse LSI është rreth kësaj shifre, pak më shumë apo pak më pak, si mendon se kandidat zotë Veliaj? Tani unë e marr për të mirëqenë këtë që thatë, dëgjova dhe kryetarin e opozitës që gjithashtu tha fitoria është e sigurt, dhe pam dhe një exit poll që thot fitoren e ka Partia Socialiste. Më duket e pranueshme që teksa fillon një proces delikat i administrimit të votës, vëzhguesit, numëruesit në për qendrat e numërimit mbahen të karikuar. Kështu që besoj që është pjesë e tintit zhargon politik që në këto momente delikate të tre udhëheqësit, Edi Rama i bazuar tek exit polli konfirmoi marrjen e timonit, ndërkohë dy tjerët deklaruan fitore sipas stilit tyre. Dhe më duket më së normali, kështu ka ndodhur tipikisht sa herë që duhet mbahen komisionerët karikuar për të mos lëshuar afrofe procesin e numërimit. Kështu që nuk shoh një gjë që për të habitur, do kemi mundësi të bëjmë më shumë analizë teksa fillon numërimi i votave. Vetëm se ka një gjë që nëse do kishte formacion politik sot, duke referuar asaj çfarë ka bërë gjatë ditës, që do të kontestonte apo do të kërkonte të delegitimonte procesin pas mbylljes së votimit, ajo do të ishte Lëvizja Socialiste për integrim. Por në kohën që presidenti zgjedhur apo ish kryetari i lideri i kësaj partie flet me kaq garanci dhe thotë se timoni ka ikur dhe ngul këmbë që Partia Socialiste nuk merr më shumë se 5 mandate, kjo nuk është çështje komisionerësh, më dhe çështje numëruesish, pasi edhe tek numëruesit ju jeni minorancë, jeni 1-3, 1-4. Në këtë aspekt, zoti Veliaj, ju pak më parë më thatë se do të takoj pak kryeministrin dhe pastaj do vi në studio. E takua zotin Rama? S'kishte lëvizur, po takova kolegët e tjerë për të siguruar që procesi i raportimit online në Partinë Socialiste vijon. Kështu që besoj shumë shpejt do. Pse nuk e shohim zotin Rama me fytyrën e mesazhin për timonin me 71 mandate, pasi portreti i Edi Ramës është në portretet që tregon më shumë. Më them që Edi Rama ka kuptuar që në një fitore kaq të madhe sa po tregojnë sondazhet, ndoshta një çik për ulësi nuk i bën keq askujt. Fitoria ulëret aq shumë sa që nuk ka nevojë që dikush të shtojë dhe audio dhe video. Këtu fitoren e keni nga sondazhet apo e keni nga raportimi? Në fakt kemi një raportim të atyre që quhen grupet patronazhit, pra që dinë eksaktësisht se sa nga militantët tanë, mbështetësit tanë, ose ata që mund mos jenë antar të Partisë Socialiste apo mbështetës tanë, por që kanë publikisht kanë thënë që ne do të votojmë Partinë Socialiste. Dhe vetëm monitorimi në qendrat e votimit, pra le të themi një lloj patronazhimi paralel i votuesve, përkon me atë që nxori exit polli. Sigurisht, këto janë vetëm parashikime, nuk janë një shkencë eksakte, por pak a shumë konfirmojnë njëra tjetrën dhe japin këtë ide. Besoj që
ajo që Edi Rama bëri që zgjodhi të inkurajonte stafin që ende do duhet punojnë 2-3 ditë të ardhshme ta gdhi në këtë proces, edhe të gjithë ata që kanë kontribuar, ishte mënyra ndoshta më modeste për ta trajtuar edhe këtë fitore, siç besoj ka qenë pjesa më e madhe e fushatës. Ju keni parë edhe daljet e fundit edhe me video selfie edhe me komunikimet intime me publikun, pra kryeministri që adreson i vetëm publikun pa projektor, ka qenë një e folur nga zemra për mënyrën se si ai ndjente se po shkonin punë të vendit. Edhe në një moment ku i rrezikohej një shumicë e fortë për të vazhduar reformën drejtësi disa reforma tjera, apeli besoj modest i përullur i një kryeministri që fuqin, qoftë edhe spoti me militare. I përullur dhe dërgon mesazh koordinatorëve, bëni gjithçka për vota dhe sot paktën sot. Policia ka raportuar, dhe ka një deklaratë e Ministrisë së Brendshme për blerje votash masive dhe në tekstin e kësaj deklaratë thuhet kryesisht të Partisë Socialiste. Jo më larg se dje, një emision i televizionit kombëtar, emisioni Spot, publikoi një video që ishte shumë kompromituese për një funksionar të lartë Partisë Socialiste në Dvorë. Sa ishte funksionar i lartë nuk e di, se unë zakonisht njoh funksionarët e lartë, atë personazh që kisha parë ndonjëherë, sot ai është mbrapa hekurave. Edhe besoj që është rrallë. Kur ishit kaq besim plot, zoti Veliaj, kur ishit kaq besim plot, kaq të përullur dhe kaq të dhënë dakord, kaq të dhënë pas reformës së drejtësi. Pse insistuat shumë tek blerja e votës? Do duhet që të përgjigjem, nëse dikush ka blerë votën, ai edhe për çdo provë është hera parë që kryeministri si merr mbrojtje. Më përpara tipikisht kryeministri trajtonte këta si 200 që dërgon mesazh bën gjithçka për votën. Ka një problem këtu, se ai do futet në burg, kjo nuk rezultohet, se vetëm mos futet ai në burg, pastaj do të çuditshme po. Në këtë sens, parat për të bler votat ku i gjejnë ta? Jam i bindur që kjo është çështje hetimi dhe jo e banaqeve televizive. Kështu që në momentin që dikush është ashtu, atëherë ti shkojnë deri në fund ku i ka marrë, si i ka marrë, çfarë ka bërë. Ajo që po them është hera e parë që kryeministri jo vetëm që si merr në mbrojtje, po i lëshon me të parën se nuk tregohet tu besnikëria për militantët tu. Nëse ke gjetur një personazh problematik, nuk është se quhet se Tirana aty të mbron shumë kur mbaron punën. Këtë nuk e di. Këtë aspekt nuk është se kjo tregon. Je i pabesueshëm këtu se nuk është se ke pasur një marrëdhënie pune me Tiranën që ti. Them që jam më i besueshëm unë. Jo, po në këtë aspekt zotë Taje, për shembull zotë Taje mendon si ju. Nuk e di çfarë mendon. Asnjë tjetër unë di çfarë mendoj vet. Edhe di të them që në shumë raste dëgjoj njerëz që flasin me një dieni të plot mbi mënyrën se si mendon apo punon kryeministri dhe besoj që as e kanë përvojën, as kanë pasur mjaftueshëm prova në këtë marrëdhënie për të qenë statistikisht sakt në këto konkluzione. Megjithatë besoj që për herë të parë patëm një palë. Do unë po ndakt me të drejtën, nuk më shumë se sa po ju dëgjoj, po shikoj portretin tuaj e kam në monitor përballë, nuk është se rrezaton. Nuk është se rrezaton fitore. Edhe bashkë të portret ishte. Shiko. Po ju s'keni pasur ngarkesën e bashkët fushat. Unë jam fakti që unë jam kaq i relaksuar, edhe s'kam nevojë të bind njeri, se besoj që bindja që u mbrit me fushatën Tiranë është tashmë në kutit votimit. Unë kam qetësinë e dikujt që me durim, ju e keni parë, unë kam qenë me durim edhe kur shaj sheshës Skënderbej me bukë në trajse, me libër shtëpie. Jo, ta kam fjalën. E prita me durim sepse kjo punë, me aq vite sa kam unë që merrem, më kam mësuar që i duruari i fituar, kështu që arsye pse jam i qetë dhe s'jam euforik, sepse besoj që një kartë fituese në këtë palë zgjedhje ishte një sens modestie. Një sens i qëndruarit me këmbë tokë, një sens i të folurit troç, një sens i të pranuarit gabimet, kërkuarit ndjes për gjëra që s'janë bërë. Unë e di vetë në Tiranë. Është vetëm gjysma e mandatit, patjetër do doja të kisha mbaruar gjithë punët. Po mbaruan disa punë të mëdha kryesore, mbaruan pazari. Jemi duke analizuar. Të falenderoj që erdhe për këtë pjesë. Dhe unë po them, nëse do të di shpjegimin tim, arsye pse jam kaq i relaksuar, se them vendimi është marrë, është në kuti. Ne kemi 2-3 burime që na konfirmojnë këtë fitore dhe unë them që më mirë me këmbë tokë se sa me eufori. Kjo është qasja ime, po të shohim. Atëherë me logjik faktikisht me një analizë të shkurtër fare, është e vërtetë që Tirana ka qenë kali betejës ose lokomotiva e fushatës së dhe them që pritshmëria duhet jetë e lartë. Po mua më bën përshtypje në ligjëratën tuaj, dua të përfshi këtu dhe deklaratat që dha pak më përpara kur ishin në studio zoti Meta, duke shtuar edhe modestin që është diçka që ne se kemi, që është një surprizë për ne, modestinë e kryeministrit që e di që ka fituar dhe nuk del as me zë as me figurë. Thatë disa herë, do më thënë që bindja jonë tashmë është në kuti. Ne dim zut në gojë dhe disa grupe të cilat ju japin juve sinjal. Unë nisur dhe nga deklarata e zotit Meta dhe nga deklarata tuaja tani,
mos keni fotografuar gjë votën juve, domethënë që ngeni kaq të bindur, që keni marrë timonin dhe që pas keni në kuti. Sepse nuk unë për shembull me sa e njoh procesin zgjedhor nuk e di përveç faktit që ata që ju kanë premtuar kur kanë dalë jashtë ju kanë thënë këtyre grupeve tuaj po ne hodhën voto për ju. Nëse jeni deri këtu, jemi okay. Po nëse ju keni një informacion më të ashtu pse jeni kaq të sigurt, sepse nuk ka filluar numërimi akoma, nuk e kuptoj. Siç të thash, nuk kemi asnjë pikë euforie. Këto janë metoda statistikore, pra nuk janë një shkencë eksakte. Dhe me parafërsi na tregojnë të njëjtin mesazh. Tirana është diku ke 50%, plus minus 2, dhe besoj që është një rezultat shumë i kënaqshëm. Na rezulton që masivisht mbështetësit ata që tipikisht votojnë për Partinë Socialiste kanë dalë, na rezulton që një pjesë e elektoratit të Partisë Demokratike nuk ka dalë, a ka shkuar në plazh, ka refuzuar të votojë, ka ndruar votën, kjo është pikpyetje për ne, që duhet ta analizojmë. Dhe këtu flasim për njerëz që njohin komunitetet. Pra, në çdo pallat, në çdo organizatë Partisë Socialiste apo grup seksionit Partisë Demokratike flas për njerëz që e njohin njëri tjetrin. Kur secili harton një raport se si ka performuar qendra e votimit vet, pak a shumë të jep një ide. Pra, ne kemi një mbi performancë të Partisë Socialiste dhe një nën performancë, për çfarë do lloj arsyesh nuk e di. Prej vapës, prej shpënimit. Zakonisht ju pas keni informacion për Partinë Demokratike, jam shumë kurioz sepse Tirana është dhe arenë e këtyre partive të reja. Keni ndonjë meqense keni on blok informacionin, ndonjë më rezulton për libër, për sfidën, ndoshta? Më rezulton që sfida nuk figuron fituese dhe nuk kalon dot pragun. Sfida është në kufi të pragut. Libra. Libra është në kufi të pragut, kurse PDU-ja xhepin më të madh të votave në fakt e ka në, le të themi, aksin Roguzhin Kavaj. Dhe në Tiranë, që e kap qarku i Tiranës, por që nuk është diçka që mbulojnë direkt, mbuloj Bashkinë e Tiranës. Kështu që në këtë sens, njësia 10 është një bastion, më rezulton që aty kanë performuar, por është edhe njësia më e vogël e gjithë Bashkisë Tiranës. Pra nga 24 njësi, ty ke më të voglat. Edhe pse është në zemër qytetit, por ka shumë pak territor dhe shumë pak banor, dhe kësaj dhe shumë pak votues. Dhe ajo në Prag, besoj që është në Prag, por vota e tyre gjithsesi më sistematike dhe besnike. Pra nëse unë do vija bast kush e nxjerr një mandat me shumë gjas PDU-ja. Nga këto që kemi ne të dhënat e grupeve të patronazhit, në del që LSI ka rreth 39 deputet në rang vendi, sot pretendon LSI. Dhe nga ajo që dëgjova nga zoti Basha, që tha jam optimist për të dhënat që kanë grupet e patronazhit dhe ato nga komisionerët. Optimizmi i tij sigurisht buron nga një rezultat më i mirë se i 2013-s, pra mendohet rreth 60 deputet. Me 39 deputet të LSI-s edhe rezultati 2013 si mjafton zoti Basha. Po, se 39 plus 57 zoti kemi një përplasje të këtyre raporteve të komisionit. Mendoj se është shpejt. Unë besoj që kjo është pak se ajo Barceleta që ti mend që mend e ke, kështu që ti bëjmë 173. Jo ti vet, jo, po flas për Ne flasim të dhënat që kemi. Po flas për kur thua për kryetarin e Partisë Demokratike, unë them që do ishte shumë i kënaqur nëse është më mirë se sa. Shifra ka dhënë vetëm zoti Meta. Flasim për Shifra tani ka dhënë vetëm zoti Meta. Pra, ajo që po themi është ne kemi vetëm një, pra secila parti ka të vetat. Dhe kemi vetëm një burim tjetër, alternativ, i cili është ky exit polli i Ora Newsit. Në këtë sens, as kjo nuk është faktike, po është vetëm një i cili ka dhënë një verdikt ose një opinion mbi çfarë pretendojnë tre partitë. Ne kjo na konfirmohet me dhënat tona, dhe them ne me durime dhe me shumë përulësi do presim të rezultat, ta administrojmë mirë, sepse administrimi procesit është gjithashtu kritik. Ju siç e dini, ne jemi Ballkanas, jemi mesdhetar, jemi çik gjak nxehtë. Dhe siç e shikon ka xixa, po unë them në përgjithësi, nëse ruhet le themi ky trend tani i transportit kutive dhe i menaxhimit të kësaj situate. Ka një video me që jemi tek transporti kutive që po e publikojnë të gjitha mediat, është një makinë duke transportuar kutit për në Vlorë, ka devijuar rrugën dhe janë zëvendësuar tregoti dhe kandidati i LSI-s në Vlorë ka bllokuar futjen e këtyre kutive në KQZ. Dhe shumë mirë ka bërë nëse është filmuar, kjo është shkelje, nëse Partia Socialiste është kaq e sigurt, pse duhet të vazhdojë të tentojë të ndrojë kuti? Kjo është me video, nuk është me legjendë urbane. Nuk e di se nuk e kam parë, edhe nuk e di. Të gjitha mediat. Do ta shoh mbas kësaj. E dyshoj që kolegët e mi në Vlorë kanë nevojë të bëjnë gjëra tjera, kështu që duhet të shkojmë deri në fund, por nuk mund të gjykojmë me një gjë që ju ma thoni që ka ndodhur pa i ditur gjitha faktet. Po duhet të di gjitha faktet për çka ka devijuar, mund të jetë bllokuar një rrugë. Kështu që në këtë sens besoj që Vlora do jetë gjithashtu një nga rezultatet më të mira. Një gjë është e qartë, por me pjesëmarrje shumë tullet. Prandaj duhet para ajo. Një gjë është e qartë që shumë vështirë që një parti të formojë vetëm qeverinë. Erion Veliaj me kod donte ta bënte qeverinë, me Ilir Meta apo me Lulzim Bashit. Unë
E para se kam unë detyrë, kështu që kjo është diçka ekskluzive e Edi Ramës. Unë kam një aleancë me Ilirmetën dhe me PD-jun dhe me FRD-n në Këshillin Bashkiak, edhe në Bashkinë e Tiranës dhe funksionon perfekt. Kështu që duhet të pyesësh kryeministrin për këtë. Më rezulton që me statistikat deri tani kryeministri e ka të plot mandatin. Nëse do t'i duhet një konsensus më i gjerë për reformat më mëdha, atëherë do kam përshtypjen që do duhet. Mesazh ky sepse Tirana është një monster shumë e rëndësishme. Ne kemi në Tiranë një 2 vjeçar, kur unë besoj që një frymë konsensuale Tirana ka parë hajrin. Po të ishte që populli i Tiranës do e donte vetëm me një parti Këshillin Bashkiak, do na kishte dhënë. Fakti që na dha këtë mesazh, unë them që duhet ta pranojmë dhe të sillemi sipas këtij mesazhi dhe këtë kam bërë në Tiranë. Dhe më rezulton që ka funksionuar. Kështu që ne do të shohim çfarë mesazhi jep publiku, nëse mesazhi që jep publiku do të jetë një për bashkëpunim, atëherë më sigurt që kryeministri do hapet për bashkëpunim. Zoti Veliaj. Por më rezulton që deri tani mesazhi ka qenë Merrem pak me këtë Jo, pjesëmarrje. sepse kryeministri jep mesazh drejt dokumentit. Jo se kam dhënë se mesazh që unë domethënë nëse kryeministri ka 71 vota, atëherë ka gjithë drejtën që të vazhdojë të marrë këtë Jo, e ka mesazh. dhënë pa i patur 71 votat. Në përpjekjen, kam përshtypjen e kanë dhënë në përpjekjen për të mbritur 71 vota. Fushatën ka thënë vetëm për një rast kohë. Unë futëm garant me të dhënat operative që kemi ne nga komisionerët tanë, se Edi Rama nuk kalon 51 mandate. Njeriu më i afërt i kryeministrit, nuk po e them emrin, ka dërguar një SMS, të cilën sepse këta shirkisht qytetarë digjital këtu bën mrekulliera. I është bërë foto dhe maganis ku pretendon një miku të huaj ku pretendon se zoti Rama ka 63 mandate. Po flas njeriu më i afërt i zotit Rama. Dhe nuk po Në afërt të Erion Veliaj. Jo, po flas familjar. Pretendon se Edi Rama ka 63 mandate. Këtu është fare qartë që në këtë flasim jemi tek optimizmi i familjes Rama. Është fare qartë që do ketë nevojë për aleanca. Erion Veliaj Këtë optimizmin do donte një aleancë me Ilirmetën apo me Lulzim Bashën. Unë këtë optimizmin e familjarëve nuk e kuptoj se unë se ngatroj familje me këtë punë edhe jam i bindur që Edi Rama nuk ngatron familjen. Kështu që nëse një kushëri, një afërm, po. Mënyra se si e theu tingëlloj si Zao ose Linda, jam sigurt që s'është asnjë nga të. Është Olsi Rama. Kështu që nuk e di këtë, nuk e di. Po mirë, 63 unë vura re që zoti Veliaj qeshi me 63. Nuk e di këtë. Domethënë nëse ju më thoni që nëse ju më thoni që është një muhabet që një vllai i kryeministrit ka çuar diku tjetër, më duket si muhabetet e tipike të Tiranës. Dhe këtu s'kandidon vllai i kryeministrit, këtu kandidon kryeministri. Vllai im mund të mendoj që unë jam një dizastër në këtë punë, po se pyet njëri vllain tim. Çfarë mendon? Njerëzit shkojnë punën që bën dhe t'japin vlerësim. Unë mendoj për shkak, po më fal. Tani, hajtë komentojmë rezultatin e lojtarit që ishte ndeshje, një që e pa nga tribuna dhe që mendon që vllai vetë. Po them të komentojmë atë që kemi, lajmin. Domethënë sepse të gjitha këto domethënë për shifrat unë them që jemi pak shpejt. Lajmi është krye lajmi dhe është historik, është bojkoti masiv. Duke bërë një analizë të vogël, juve i keni shpëtuar deri në një farmase se 3% në krahasim me të tjerat është pak. Me këto shifra që po e është shumë pak. Juve dhe Kuksi. Kuksi doli kampion. Kuksi i ka shpëtuar çimin, domethënë se është interesante analiza bojkotit. Edhe Tirana, domethënë është mbrojtur goxha. Kuksi doli kampion. Juve si ka diferencit se juve si shpjegoni, por dua të më jepni edhe një koment. Jo, po Kuksi ka nikur dhe emigrantë. Gjithsesi dua të më jepni një shpjegim për këtë, por dua që pastaj të më jepni edhe një shpjegim me patjetër, pavarësisht se ju jeni një eksponent shumë i lartë, ju jeni gati simbolik për Partinë Socialiste dhe mos kujtoni se ju e tërhiqni sepse Tirana tërheq gjithë Shqipërinë. Ka fëmijët këtu, ka gjysmat e familjeve janë në Korçë, gjysmat janë këtu, janë etj etj. Tirana është tjetër gjë, është metropol që përfaqëson gjithë Shqipërinë dhe nuk mund t'i shmangësh dot edhe analizës në përgjithësi. Dhe do doja që përveç kësaj që sapo ju pyetja, po me sinqeritet më bëni një analizë për Vlorën, që është 35%, garon kryeministri, është një shifër skandaloze, domethënë është rekordi i ashtu. Edhe Fieri vërtitet në ato shifra diçka më mirë, që është prapë i majt. Po të marr të majt, Të flasim sepse nisët bisedën që the na rezulton që është i dekurajuar elektorati i Partisë Demokratike, ka nikur në plazh, bërë edhe ironia, po s'ka nikur në plazh. Por se cilat janë opsionet, pasi i dekurajuar të votosh, se ç'ke bërë me Tiranën e ke mbajtur. Tiranën e ke mbajtur, këtu afër e ka plazhin te Tirana. Po them, përveç kësaj më bëj këtë argument edhe për Vlorën. Të ta shpjegoj. Se është shumë interesante. Nuk e njoh në mënyrë specifike, po mund të bëj një argument përgjithshëm.
Në Shqipëri votohet mesatarisht më shumë se gjithë vendet e tjera në rajon. E ta shpjegoj pse. Një miku im me cilin sa unë dava tani, Aner Sala, artist i famshëm, erdhi vetëm për të votuar. Aner Sala nuk jeton në Shqipëri, duke qenë se është një artist ndërkombëtar edhe udhton. Ama është në listë votuesve. Në listën e votuesve në Shqipëri janë të gjithë emigrantët shqiptarë. Është gjithë mërgata ajo. Kanë qenë gjithmonë. Eksakt. Kjo do të thotë që nëse flas për një zgjedhje tipike jo kësaj herë, nëse votimet janë 50% të listës, praktikisht janë 80% e atyre që janë realisht në Shqipëri. Pra, për këtë ti je i sigurt se kjo është në çdo zgjedhje, gjithmonë pra. Po atëherë çfarë ndryshon? Prit. Të pranojmë këtë një herë. Pra, nuk është drama aq e madhe sa duket sepse gjithsesi është dramë e përhershme. Në Shqipëri, nuk e shmang dot. Pra, në Shqipëri votohet 80% e njerëzve aktive aty dhe 50% e listës. Do thotë që kur lista bie, po themi tani nga 50 në 45, nuk e di sa kanë. 43. 43. Nga 53-shi në 44. Praktikisht kemi shkuar prap 80, nga 80 le themi në 67. 65% e njerëzve aktiv, pra rezident ose të gjendur në atë moment në një vend është prap 20-30 pikë më lart se sa çdo vend tjetër i rajonit. Krahasohet me Kosovën, me Maqedoninë, me të tjerë. Se duhet ta krahasojmë me të tjerët. Jo, ne duhet të krahasojmë me veten, me 2013. Pra në gjithë zgjedhjet në Bashkimin Evropian, pjesëmarrja ka qenë midis 40 dhe 43%. Pra po të shikosh sjelljen tipike. Tani, duhet pranojmë disa gjëra. Është edhe në Danimark, po nuk rrin në televizor gjithë ditën politikanë. Është populli aq i karrikuar. Diçka tjetër, që ne kemi një overdose cinizmi dhe skepticizmi, edhe në tavolinë të tilla, vjen keq e them. Jo në këtë tavolinë, por në përgjithësi në tavolina mediatike kultivohet kjo, mëse të gjithë janë njësoj. Edhe ti thua, si ndryshon vendi? Qofse do ishim gjithë njësoj, Tirana që kemi këto 2 vjet, do ishte njësoj si ajo 4 viteve të kaluara. Po s'është njësoj. Do thotë që njerëzit nuk janë njësoj. Pra, të pranojmë një gjë që ne këtë frymën të shajme, të jemi cinikë, këtë e kemi, e para. E dyta, ne humbëm një sens gare. Mbajmë që në kohën e Çadrës ne ishim të karikuar, sepse e pam që kundërshtaru im po na sfidonte në një masë ekstreme që ne vetë kishim përdorur. Dhe në këtë sens aty realisht kishte një përplasje. Përplasje në retorikë, përplasje të popullsisë fizike. Në momentin që Çadra u mbyll, unë besoj që ishte gjetje, super gjetje e Tiranës. Unë e thash në një emision tjetër, qeveria teknike ishte një biberon në gojën e një lideri të opozitës që qante për pushtet, për garanci, që në fakt ishin vetëm efekt placebo, efekt psikologjik, se nuk i dhanë asnjë gjë. Do thonë ju thoni është truk kjo qeveria teknike, s'ka bërë asgjë për këto zgjedhje. Nuk i dha gjë. S'ka bërë asgjë për këto zgjedhje. Po më pyet çfarë efekti pati elektoral. S'po flas, nëse flasim për cilësinë e zgjedhjeve, flasim për atë. Po jo më thashë, çfarë efekti ka tek një palë votuesish. Unë besoj në momentin që publiku e pa që dhe opozita, e cila kishte bërë 3 vite e gjysmë këtë oponent fort radikale, pasi hyrë në qeveri zbuti komplet tonet, pra për një pjesë të madhe të votuesve të Partisë Demokratike, nuk pati më garë. Nuk pati më garë. Edi Rama ka komoditetin se Edi Rama është në qeveri. Pra Edi Rama se intereson tonet e buta. Një njeriu që është tashmë në qeveri nuk i intereson radikalizimi i shoqërisë. Dhe unë them që e luajti me një inteligjencë politike optimale. Ndërkohë që më rezulton që Çadra doli më keq nga zgjedhja se ç'ishte kur ishte në Çadër. Pra fitoi një lloj suporti publik, të gjitha gjërat i dorëzoi në momentin që hyri në qeveri, prodhoi zgjedhje më të mira? Po. Prodhoi rezultat më të keq për Partinë Demokratike? Gjithashtu po. Ato ta shohim, se do të dim. Kemi qenë kundra prishjes me LSI-n dhe kësaj marrëveshje të paktën përflitet shumë në rrethet tona. Unë në përgjithësi gjithmonë synoj që ti mshoj një bashkëpunimi. Ky vend me shumë dramë. Ju keni qenë mos prishjes me LSI-n. Ky vend me shumë dramë nuk ndihmon. Jo vetëm kam qenë, po kam qenë edhe insistues që të gjej gjua. Nuk do bëj analizë kush çdoi në gjetjen e gjuhës dhe dialogut. Por do ishte mirë që ai dialog të ishte gjetur. Ne mos kishim shkuar në atë situatë absurde që pam në javën e fundit. Shko, s'është për mua. Nuk është ky debati, nuk është debati. Unë them që të gjithë nxjerrim mësime dhe besoj që gjërat bëhen më mirë me bashkëpunim. Edhe pa e shpërsuar. E shohim në Tiranë se si bie ekonomia, se si bie biznesi, edhe kur ndodh Çadra, edhe kur brenda qeverisë bëhemi copë çik me fjalë. Ky vend ka nevojë për një lloj qetësie që të vazhdoj puna dhe për çdo gjë do të shpenzoj, do të blej pronë, do të investoj në këtë vend, të mos ndihet që këtu ka një dramë dhe një telenovel konstante që të bën të ndihesh i pasigurt për të futur këmbën në Shqipëri. Kështu që në këtë sens gjithmonë prirem, të paktën si kryetar bashkie, e shoh që stabiliteti politik sjell të mira për qytetin.
Ose nuk kemi dhëna ne, deri tani janë vetëm dhënat operative dhe të dhënat zyrtare të vetmet që mund të komentojnë janë pjesëmarrje. Dhe disa veprime që u kryen gjatë procesit zgjedhor, që ishin thirrja e kryeministrit, kryesisht nga kryeministri, disa herë për të votuar, dhe një kërkesë e komisionerëve antarëve të socialistë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shtyrjen e votimit një orë. A tregojnë këto dyja që ishte Partia Socialiste e interesuar. Është vëzhguesi LSI-s në krah, masakruar nga kreu i PS-s në krah para 30 minutash. Nëse ka ndodhur diçka tillë, patjetër që njeriu që ka bërë duhet të mbaj përgjegjësi, po am kupton mirë fakti që i shoh këtu për të parë pa mundur që të bëj. Por nëse ka ndodhur diçka është patjetër gabim edhe duhet. Ka ndodhur pafund gjatë gjithë ditës sot. Kjo luftë që reflektojnë konfliktin e lidhjes. Pse po ndodh kjo luftë kaq e ashpër? Sot nuk ka pas betejë fizike ndërmjet LSI-s dhe PS-s. Se di, sepse duhet pyes ndonjëherë, për shembull, një rast që kishte ndodhur përpara u sqarua që kishte qenë një gjë banale, dy vetave që kishin ardhur nga Italia dhe u shit sikur ishte zënie për parti. Pra, nuk e di, duhet ta kuptoj. Po që ka një klim luftë ndërmjet LSI-s dhe PS-s sot kjo është e dukshme. Që mendoj duhet të qetësohet. Me fillimin e procesit numërimit kam përshtypjen kurioziteti më i madh do shkojë tek shifrat sesa tek kush më prek kutin. Kështu që në këtë sens prirem që ti shoh gjërat me më shumë gjaktësi dhe pa histerinë që i shoqëron në një gjë. Megjithatë të gjitha raportet, pavarësisht se sa të vërteta ka. Po ti përgjigjemi kësaj apo si? Po. E bëron, ja thash. Bëron kjo thirrja për pjesëmarrje që vinte nga Partia Socialiste, që ishte shumë interesuar Partia Socialiste. Mos tregon se ishin socialistët ata që mungonin në kutitë e votimit. Nuk është kështu. Madje në disa raste, atë japon rastin konkret. Në një rast që e di personalisht sepse edhe u informova. Më informojnë nga Zallheri, një pjesë e madhe votuesve të LSI-s, duke qenë se ishte Drega Bajrami, duke qenë se janë fshatra të largët, në Çakrez, në Kasall, disa votuesve kishin mbritur minutë fundit. Dhe i qetësova duke thënë do shtyhet orari një orë, me shumë gjasë do bëhet për të gjithë, dhe jam i bindur që do shkonin votimet në Zallher. Në Zallher shumica e votuesve që ishin me vonesë dhe ishin disa dhjetra, se s'dua të bëj dhe unë këtë çimin të tregoj fotografit. Disa dhjetra ishin të LSI-s. Pra po të ishte që... Ky është një rast specifik, ne flasim në përgjithësi në Shqipëri, për Vlorën, për... Ta kanë fjalën Vlora, pastaj ka qenë një rast që tipikisht ka nënperformuar. Edhe për arsye se ka një pjesë madhe në emigracion, pra gjithmonë rezidenca në Vlorë shumë më pak se sa që janë listat e votuesve. Dhe në këtë sens, gjëja që besoj harrojmë të analizojmë, patjetër që pati një rinovim listash nga Partia Socialiste, po jo aq radikal nga Partia Demokratike. Tani nuk besoj ka njëri këtu që refuzon të pranoj që Majlinda Bregu ka disa qindra mbështetës, që Astrid Patozi ka disa qindra mbështetës. Pra, që Josefina Topalli... Edhe gjë mund të Arta Dadri, ka Valileska e të tjera. Kjo është një gjë që e gjen counterparty nga njerëz në mënyrë demonstrative. Jo, po e situat pjesëmarrjen e ulës me listën e PD-s Valileska që generalisht në krizë. Jo vetëm që doli. Lista ndikon në rezultat. Jo vetëm që doli dhe hapi edhe Majlinda Bregu ishte në Tiranë. Jo, vetëm me prezencë fizike, po jo me atë që quhet endorsement, pra një mbështetje publike. Hapi Valileska edhe pjesëmarrjes të më ulët. Jo, po jep një kontrargument. Po them tjetër gjë. Thjesht po them tjetër gjë. Pra nuk pati një largim brutal dhe pa konsensus. Pra, njerëzit e Valileska dhanë vetë dorëheqjen përpara se të bëjë lista për të thënë, po ja lëm vendin më të rinjve. Kështu që në këtë sens është komplet dinamik tjetër. Mënyra që zgjodhi Rama ndryshoi, sepse besoj që ishte një vendimin e mori Rama. Bëhet fjalë tani. Mënyra që ndryshoi. Tani po krahason. Arta Dadri u përjashtua pa u thënë. Po krahason. Arta Dadri është një zonjë shumë e nderuar që besoj do riangazhohet edhe në poste të tjera publike. Dhe për këtë jam i sigurt. Po ajo që jam duke të thënë është që dallon ndryshimi 20% të listës, kryesisht me deputet me përvojë që janë në prag pensionet që realisht përkalojnë stafetën, me ndryshimin me 80% të listës të disa deputetëve që në fakt ishin në mes karrierës tyre politike dhe në zenitin e performancës tyre, nëse mund të themi. Pra hera parë që dalin në opozitë pas 8 viteve në pushtet, kanë mbaruar zgjedhjet dhe kjo thjesht avokatia juaj që i bëni ish listës së PD-s. Po kjo ka kuptim ju të mund të shpjegoj. Po i bëjmë, unë thjesht po shpjegoj që juve jeni në pushtet dhe duhet të analizoni bojkotin. Më falni. Ju e nxorët edhe në podium Valileska, po pjesëmarrja Vlorës së prapë në ulët. Më falni, s'ka rezultat. Pjesëmarrja edhe miting Në përgjithësi, më pak rëndësi mitingjeve, më pak rëndësi shpenzimeve, më pak rëndësi posterave, billboardeve dhe më shumë rëndësi këtij komunikimit me një video selfie, me spotet, me mediat sociale. Pra në këtë sens
Ka qenë një fushat pak më low cost. Personalizimi që i bëri Rama fushatës të radhën, janë dhe shumë ati që i bëri Nano në 2005 në fushatës partijës. Personalizimi i Ramës, Radhja bëri shumë. Të sqarojmë disa gjëra. Nuk njohim as për fytyrë asnjë kandidat. Të sqarojmë disa gjëra. Janë shumë atë, bile edhe mitingu përfundimtar fare. Ky është një ta sistem them deri në fund. Edhe mitingu që përmbyllës fushatës e 2005 si Nanos, ishte Nano me zonjën e tij, ishte Nano me zonjën e tij, kështu siç e mbylli dhe Rama me zonjën e tij vetëm me familjen. Jo, po flet me dy gjëra krejt ndryshme. Spari, ajo ishte një palëzgjedhje me sistem majoritar. Do thotë një fytyrë, një parti për një zonë elektorale. Pra kur ti lufton tek e tek. Pra Erioni me Polin fjalë. Kjo është e drejtë. Kështu që në këtë sens sistem krejt tjetër. Kurse këtu në flet votimit ti nuk ke deputetët. Ti ke numri 2, Partia Socialiste, Edi Rama. Dhe po të shikosh të treja simbolet, numri 2, Partia Socialiste, Edi Rama kanë qenë në një refren për të maksimizuar kujtesën që qytetarët kanë me numrin, me ekipin dhe me kapitenin e skuadrës, pra me drejtuesin. Kështu që në këtë sens në proporcional kush merret me fushat, të gjitha fushatat proporcionale përfundojnë tek lideri, se vetëm ai është flet votimi. Dakor, po jo ti shmangësh në mënyrë kaq totale. Po s'është e vërtetë. Çdo qark këtu ke nga një drejtues qark. Ja ta them. Ne kemi pasur një fushat në Mersi majoritar me 12 ndale, me 12 fushatën tek njësia një kanë bërë Melona Gjyprian, të dyshim me Besimtar. Diçka më ndryshe Tirana lagje. Pra i kanë profilizuar lagje me lagje. Kjo ka ndodhur edhe në majoritar. Ne flasim tani kemi të po të them pra. Edhe këtë proporcional rajonal mund ta marrë si një majoritar me 12 zona, apo jo? Dhe të paktën unë besoj që në Tiranë kemi bërë eksaktësisht. Po, janë për shembull në Tiranë, nuk mund të si njohin njerëzit deputet. Kryetarin e Bashkisë Tiranës, që me kreun e qarkut praktikisht. Jo. Nuk e zgjodhi Zedi Rama, atë e zgjodhi Rama. Sa interesante, të dhënat të fundit të Komisionit Qendror Zgjedhjeve, Lora ka minimumin e pjesëmarrjes me 35%. Maksimumin e ka Kuksi dhe Dibër me 54%, të cilët janë dy qytetet që kanë më shumë të ikur në këto 4 vjet në emigracion, sipas statistikave. Po e bëra pyetjen po si u përgjigj. Tirana është 48%. Kuksi ka ekipin kampion, por Vlora është kryeministri kandidat. Në mos pesë. Nuk e analizoj Vlorën si nuk mbuloj Vlorën, po mbuloj Tiranën dhe më rezulton që dy ekstremet janë që kanë performuar mirë, dy qarqe shumë të vegjël, pra që prodhojnë pak mandate dhe kanë pak popullsi, dhe më njëherë pas tyre vjen qarku më i madh i Shqipërisë. Do të thotë që kjo më bën ndije mirë që qytetarët e Tiranës reaguan ndaj mesazheve tona që kjo është edhe një betejë për të ruajtur punën që po bëhet në Tiranë. Edhe më vjen mirë që u lidh ndihma që jep te qeveria dhe mbështetja që na ka dhënë Edi në këto 2 vite për transformimin e Tiranës, me garancinë që ne kërkonim që kjo punë të vazhdojë me këtë vot. Fakti që qytetarët e bën lidhjen dhe ndallimet e qytetet e tjera Tirana performojnë mirë, thjesht më bën ndije mirë për Tiranën, po shpjegoj dot Zoti Veliaj, keni marrë 16 deputetë në humbje në Tiranë. Çdo gjë mbi 16. Se është e njëjta pyetje. Keni marrë 16, çfarë do quani fitore? Çdo gjë mbi 16 mandate do ishte një super fitore. Kur kanë marrë 16? Në 2013. Po ka një mandat më tepër këtë. Është 30 me 34 janë. Po. Të kërcesh. Jo ka një mandat të shtuar. Mbi 16. Të kërcesh mbi 16 mandate. 1, 2. Të kërcesh. Janë shtuar 2. Të kërcesh. Çdo gjë mbi 16 mandate është një histori suksesi. Pra mendo për një parti që i ka 4 vjet në pushtet. Me 2. Po patjetër, po shtuar, po ti s'ke marrë 100% të votave. Ka qenë koalicioni. Ti i ke pas koalicion, ke pasur një momentum, ke pasur një koalicion një 3 me 36 parti. Nëse me 17 vetëm, quhet 56 në Tiranë. Pra, ti vërtet ke pas lesein që merrte nga mediat tua, po i ke marrë ti gjithë ato të partive të vogla. Domethënë me gjithë të punë 2 vjeçare që keni bërë ju. Çdo gjë mbi 16 është një histori suksesi. Ju si kryetar bashkie, me gjithë të punë 2 vjeçare, plus punën 4 vjeçare të kryeministrit. Pretendimi është 16 plus 1? Çdo gjë mbi 16 plus 1 plus 2 plus 3. Pra, konsideron normalitet kryetari i Bashkisë Tiranës. I mburë se do të rame nëse shkoni 16 plus 1 sa për një deputet keni punuar? Jo, është më ndryshe. Do ta shohim. Kryetari, domethënë, imazhi i fushatës së Ramës pretendon për sukses. 16 plus 1. Prit. Më pak se gjysmën e mandatave në Tiranë. Janë 34, po janë 34. 16 gjysmë. Të 17 e fillon sukses. Ajo që po ju 16 janë 30% që fillon të 17. Kur them çdo gjë me 16 është sukses, do thotë 17 është sukses, 18 patjetër, 19 sigurisht që është një mrekulli. Në fakt vërtetë është 17 do ishte sukses sepse është vetëm Partia Socialiste, 50% vetëm se ka marrë. 19 është mrekulli se futet edhe Spartak Bravo. Pavarësisht se kemi qenë kjo mund mos ndodh. 19 20 të bravo. 19. Kemi pak se 16, se merrim pak se 16. Ajo është do ishte problem, që të merrim pak se 16. Sigurisht do ishte problem. Problem për ju, për Partinë Socialiste apo për Tirana? Atë pastaj do të analizojmë, shkojmë
ku kemi çeduar, se janë disa bashki, kemi çeduar në Kamës, kemi çeduar në Vorë. Unë nuk besoj që Bashkia e Tiranës ka problem. Besoj që Bashkia e Tiranës ka dalë shumë mirë. Jo vetëm qyteti, të 24 njësitë e Tiranës, ku filluar nga Zallbastari, në Krab, në Vaqar, në Ndroq, dhe sigurisht 11 të qytetit. Nga Kashari, në Fark. Por mbetet ende kurioziteti, si ka performuar Vora, që s'është EPS, si ka performuar Kamza, si ka performuar Paskuqani, si ka performuar Rogozhina, si ka performuar Kavaja. Pra, duke qenë se janë vota në qark, sigurisht që kjo, nëse do kishim më pak se 16, do të hynim në një analizë për të parë ku është gropa. Po unë jam i bindur që të jemi mbi 16 mandate. Është edhe për të gjykuar tani se nuk kemi asnjë. Nuk është fundi votës, fitojnë edhe njerëz socialistët. Mos e trajtojmë kaq. Ju ka dhënë kryeministri ndonjë kështu ndonjë stek apo jo? Fakti që edhe ju shkon mendja se mund të jetë fundi votës, do të thotë që nuk e keni fituar, por gjithsesi do ta shohim. Ajo çfarë unë kam ndrosh të falenderoj. Unë kam kalit shumë durimi këtë kohë. Ajo çfarë unë falenderoj është që gjetë kohën për ta në këtë moment. Është gjithmonë kënaqësi. Dhe unë besoj që në këtë qytet, pavarësisht që ne mund të kemi bindje ndryshme, është më mirë kur i flasim gjërat dhe kur shihemi në sy, sepse besoj që kush fiton bëhet më me këmbë tokë, kush humbet nuk e trajtojnë sikur është fundi i botës, edhe ne ndonjëherë i trajtojmë o me eufori dhe arrogancë o me një tragjizëm të jashtëzakonshëm. Unë besoj që përsa kohë që ruajmë një sens komunikimi në qytet, qoftë mes palëve që debatojnë media politik apo dhe brenda politikës, qytetin e bën pak më të mirë dhe ky është interesi në final. Zotë Veliaj, të falenderoj. Ishte shumë kënaqësi. Shëndet. Faleminderit. Do të shihemi sërish pas 30 minutash.